Shikues ndëror, ju përshëndes, do të jemi së bashku me lajmet kryesore. Ish kryeministri Sali Berisha pas publikimit të raportit nga Kongresi Amerikan lidhur me qëndrimin e kryeministrit shqiptar Edi Rama, këshilltarëve të tij dhe Damian Gjiknurit në hotelin e ish presidentit amerikan Donald Trump, dhe takimet me ish zyrtarin e FBI-s McGonigal nëpërmjet një statusi në Facebook, u shpreh se kryeministri është një pengi i Gjiknurit dhe se po pret të shpëtohet nga afera McGonigal e Rama. Pasi Kongresi Amerikan më 4 janar publikoi të tjera detaje nga afera me McGonigal Rama, ku sipas këtij raporti kryeministri së bashku me këshilltarët e tij dhe ish-ministrin e infrastrukturës Damian Gjiknuri shpenzuan rreth 6000 dollar në hotelin e ish-presidentit amerikan Donald Trump, lidhur me këtë ish-kryeministri Sali Berisha nëpërmjet një statusi në Facebook, ka shkruar se Rama është një pengi Damian Gjiknurit dhe se po përpiqet të shpëtojë nga kjo afer. Aktualisht Rama po përpiqet të shesë në mbrojtje të verës Gjiknurin për licencat që hoqën në kundërshtim me ligjin e kompanisë mikse, që e kishte dhe ja dha kompanisë ose të deri paskës. Rama gjithashtu më sa duket po shet gjushin dhe doshin duke pretenduar se nuk është ai, por Gjiknuri që i ka prezantuar ata me McGonigal, i cili thuhet se u ka marrë secilin nga 5 milionë euro rushfet, për të hequr nga lista e nongratave. Por ato të pranoi Gjiknuri, të cilit i thosë se unë të shpëtova nga djegësit e ti të më shpëtosh nga afera McGonigal, për ndryshe flegët e djegësave të të shkrumbojnë karrierën e pasurimet të përtupar. Një gjë është e sigurt, Rama është i pashpresë. Berisha gjithashtu në reagimin e tij nënvizoi se Rama është i tmerruar pasi sipas tij në Washington kanë vepruar si një grup i strukturuar kriminal. Tmerrja e Edi Ramës nga fjala ime vjen në fund nga vetja e tij. Procesi me McGonigal në të cilin Edi Rama rezulton se në Tiranë dhe në Washington ka vepruar si grup i strukturuar kriminal së bashku me McGonigal, Duçkën dhe Nezën. Ky proces që zhvillohet në shkurt ka bërë që ai të shoqë Donat të ndërburgun e famshëm të ishullit Rikers dhe të tmerrohet nga sulmet e mia si dikur njerëzit primitiv ndaj fenomeneve të natyrës. Komunikimi i vazhdueshëm që ish-kryeministri Berisha ka mbajtur me mbështetësit e tij nga dritarja e shtëpisë teksa ndodhet në arrest, shtëpia sot ka detyruar që oficerët e Byrës Kombëtare të Hetimit të shkojnë në shtëpinë e tij për kontroll. Mësohet se pas verifikimit të kryer do të ketë edhe një raport për fjalimet që Berisha ka mbajtur gjatë këtyre ditëve. Oficerët të policisë gjyqësore këtë të premten ka shkuar në banesën e Sali Berishës për të kontrolluar nëse ai po zbaton masën e sigurisë caktuar nga GJKO një javë më parë. Erion Ismaili, drejtori i krimit ekonomik në Tiranë, i cili ishte pjesë e kontrollit, shoqëruar nga një efektiv i veshur me uniformë policie dhe një grua e veshur civile, pasi komunikojnë me truprojen e Berishës, shoqërohen për të hyrë në pallat drejt apartamentit ku ndodhet ish-kryeministri në rrugën Mustafa Medohidi në Tiranë. Oficerët kanë qëndruar jo më shumë se 7 minuta, ndërka SPAK-u ka lënë detyrë policëve që të trokasin në derën e Berishës dhe të verifikojnë nëse është aty apo jo. Nuk ka asnjë orar se kur kryet kontrollin, ndërkohë që për çdo kontroll oficeri shënon nëse Berisha është në banesë apo përgatitet për një raport, ku përgatitet dhe përfshihen edhe fjalimet e Berishës nga dritarja në shkelit e vendimit të gjykatës. Ish-kryeministri vijon të shkel vendimin e GJKO-s që ja ndalon të komunikojë me persona të tjerë përveç atyre me të cilët bashkëton. Berisha nga dritarja e shtëpisë së tij, ku qëndron në arrest shtëpie, drejtoi militantëve të PAK që mblidhen poshtë pallatit të tij. Vendimi i GJKO-s ende nuk është zbardhur i plot, ndërkohë dje ministri i Brendshëm Taulan Balla e quajti të papranueshme pasi gjatë arrestit në shtëpi janë të gjitha ndalimet si në burg. Pasi tentuan arretisjen nga burgu, një ditë më parë Dan Hutra, vrasësi i grave dhe tre të paraburgosur të tjerë Martin Kaplani, Geraldo Veizi dhe Feti Kovaci, ka reaguar ashpër drejtoria e përgjithshme e burgjeve e cila ka kërkuar që të katër personazhet e botës së krimit të qëndrojnë në regjim 41 bis. Të katër të arrestuarit kishin përhekurat e qelis ku kishin përgatitur dhe arretisjen. Drejtoria e përgjithshme e burgjeve ka paraqitur kërkesë për të vendosur në regjimin e posaçëm 41 bis, vrasësin e katër grave, Dan Hutrën dhe tre të paraburgosurve të tjerë, Martin Kaplani, Geraldo Veizi dhe Feti Kovaci, pasi tentuan që të arratisin nga burgu i Fierit. Ata sharruan hekurat e dritares së qelisë, kompaninë një qarqafte improvizuar, dhe midje të tjera për arratisje. Plani dështoi pasi burgjet e zbuluan në kohë dhe paranaluan ndërkohë që masat e sigurisë të kontrollohet janë shtuar. Planin paratisin nga burgu, Dan Hutra, autori i disa vrasjeve, e kishte koordinuar në bashkëpunim me tre të paraburgosit e tjerë, ku në dhomën ku ishin të akomoduar këta të fundit, kishin nisur prerjen e zgarrës së dritares me midje të improvizuara. Gjatë kontrollit nga punonjësit e sigurisë u konstatua se edhe në dhomën numër 15, ku mbaj Daner Iza Hutra, ishin fshehur midje për arratisje, konkretisht një qarqaf i përshtatur silitar, dhe midje prerjes të improvizuara, disa prej të cilëve trajtohen në këtë foto. Policia e shtetit ka arritur që të parandalojë një ngjarje kriminale. Katër persona janë arrestuar pasi ishin përgatitur për të marrë peng një 49 vjeçar për një borx të pashlyer. Arrestimi i personave është bërë pasi uniformat blu kanë ndaluar makinën e të dyshuarve, ku brenda kanë gjetur pistolet, municione dhe lidhse plastike. Policia e Tiranës arrestoi këtë të premte 4 persona të cilët ishin të armatosur me pistolet dhe kishin qëllim rëmbimin e një 49 vjeçari për një borx të pashlyer. Policia ndaloi në rrugën Skënderbeu një automjet tip BMW ku ishin 4 të dyshuarit, brenda cilët u gjetën një pistolet, municione dhe lidhse plastike që do të shërbenin për të lidhur 49 vjeçarin me banim në Sarand. Vëllezërit Julian dhe Sandri Brinja, 27 dhe 28 vjeç, Gjergji Prenga, 29 vjeç dhe një iri grek, Angelos Cimteris, 20 vjeç, u arrestuan në akuzën për heqje
pavarishme, të lirisë mbetur në tentativë dhe armë pa leje. Zhvlerësimi i euros ka bërë që industria e bimëve mjekësore të rrezikohet seriozisht sipas analizave të kryera, nëse në këtë sektor nuk do të ofrohet mbështetje direkte për fermerët, rrezikohet që do të kurret ndjeshëm. Industria e bimëve aromatike mjekësore nuk është në ditët e saj më të mira për shkak të zhvlerësimit, disa mujor të euros dhe parashikimet janë të zymta nëse ky trend do të vijojë. Nëse kjo industri nuk do të jetë pjesë e skemës së mbështetjes direkte për fermerët përgjatë këtij viti, rrezikon të kurret ndjeshëm. Ndërkaq përfaqësuesit e industrisë janë përballë dy zgjedhjeve, ku asnjëra prej tyre nuk është e përshtatshme. Kursi i këmbimit ka sjellë humbje deri në 25% për industrinë përgjatë vitit 2023 dhe eksportet kanë rënë në nivelin 40%. Nga kjo industri përfitojnë të ardhurat mbi 4000 familje në vend dhe 90% e bimëve mjekësore që tregtohen jashtë janë të kultivuara. Në vitet e fundit, prezenca ushtarake e NATO-s është parë shpesh në Shqipëri. Së fundmi për herë të dytë në portin e Durrësit është ankoruar anija ushtarake Trenton, e cila ka një kapacitet për të transportuar 312 ushtar. Kjo anije, e cila është ndërtuar me pajisje logjistike në vitin 2018, shpëtoi në mesdhet 40 emigrant nga mbytja. Për të dytën herë, anija amerikane ushtarake Trenton është ankoruar në portin e Durrësit. Është vazhdimsi e traditës disa vjeçare e ardhjeve të tilla anijesh në vendin ton, në kuadër të bashkëpunimit ushtarak me NATO-n. Komandanti Damon Bateson tregon se anija që i drejton është ndërtuar në Alabama në vitin 2015, është unike në llojin e saj, jo vetëm për misione ushtarake, por edhe humanitare. Trenton ka një kapacitet transportues të 312 forcave ushtarake, përfshirë dhe pajisje logjistike, në të shërbejë një personel ushtarak, por edhe civil i cili gjatë një misioni ushtarak në Mesdhe në vitin 2018 shpëtoi 40 emigrant nga mbytja. Shqipëria është një aliat dhe partner i rëndësishëm i NATO-s me të cilin ne punojmë. Bazuar në këtë miqësi që ne kemi, është e nevojshme që mish duhet të njëjë nga afër përmes takimeve në avancimin e të punuarit bashkarisht. Me këtë vizitë tonë në Shqipëri ne shpresojmë të mësojmë më shumë për kulturën shqiptare duke bashkëpunuar me partnerët tanë ushtarak në mënyrë për të fuqizuar këtë marrëdhënie që kemi posaçërisht kur jemi partner në NATO. Trenton do të qëndrojë në Durrës për 4 ditë. Kjo është vizita e parë një anije ushtarake amerikane për vitin 2024 në vendin tonë, e cila hap siparin e ardhjes të tjera anijeve amerikane si një dëshmi e fortë marrëdhënie të konsoliduara ushtarake mes SBA-s dhe Shqipërisë. Opozitari Aleksandar Vučić Nikola Sandulović është rrahur brutalisht nga shërbimet sekrete serbe. Lajmin e bëri të ditur avokati nga Beogradi Cedomir Stojković. Dyshimet e para janë se kjo rrahje brutale ka ardhur pas vizitës së kundërshtarit të përbetuar të Vučićit Sandulović dy ditë më parë në varrezat e Prekazit. Cedomir Stojković, avokat serb, nëpërmjet një postimi në platformën X, ka thënë se ish kandidati për presidentin e Serbisë Nikola Sandulović, i cili dikur ka qenë bashkëpunëtor i ngushtë dhe shefi i sigurimit të ish-kryeministit serb, Zoran Gjinjic, është rrahur brutalisht nga shërbime sekrete serbe në ndërtesën e Agjencisë së Sigurimit dhe Inteligjencës. Gjithçka dyshohet se ka ndodhur për shkak të një postimi në platformën X, dy ditë më parë, ku kreu i Partisë Republikane të Serbisë kishte rikthyer në fokus vizitën e tij në kompleksin Memorial Adem Jashari në Prekaz, duke shprehur ngushëllimin për vrasjen e 50 anëtarëve të familjes Jashari nga ushtria dhe policia serbe në mars të vitit 1998. Dhe Sandulović citohet të këtë thënë se në mesin e personave që kanë ushruar dhunë, ai ka arritur të identifikojë politikanin dhe biznesmenin kontravers serb Milan Radojić, i cili ka marrë përgjegjësinë për organizimin dhe sulmin e armatosur terrorist në fshatin Banjsës Veçanit, komunën mbaruar me shumicë serbe në pjesën veriore të Kosovës. Në bazë të informacioneve të fundit nga familje dhe bashkëpunëtorë të afërt, politikani serb ka dalë në gjendje shumë të keqe nga spitali, u ka qenë nën kujdesin intensiv. Ai dyshohet se është paralizuar ndonse nuk ka informacion zyrtar lidhur me rastin në fjalë. Pas vizitës së ish-kryeministrit britanik David Cameron një ditë më parë në Prishtinë ka reaguar kryediplomati serb Ivica Dačić, i cili ka konsideruar këtë takim të mbushur me hipokrizi dhe se ish-kreu i qeverisë së Mbretërisë së Bashkuar meriton të dënohet. Ministri punëve të jashtme i Serbisë Ivica Dačić tha që deklaratat e ministrit të jashtëm britanik David Cameron se Britania e Madhe do të ndihmojë Kosovën të marrë njohje të reja është jashtëzakonisht hipokrite dhe meriton dënimin më të ashpër. Duke folur për Tanjug, ai kritikoi Cameronin se njëjti nuk ka thënë asnjë fjalë për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe refuzimin e qeverisë në Prishtinë për implementimin e marrëveshjes së Brukselit në lidhje me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Dačić po ashtu u shpreh se ministri jashtëm britanik nuk tha asnjë fjalë për terrorin dhe dëbimin e dhunshëm të më shumë se 200.000 serbëve nga Kosova, si dhe për shkatërimin atje të kishave dhe manastireve të krishtera serbe të kohës së mesjetës, ndërka që njëti i premton Kosovës ndihmë me njohje të reja dhe pranim në institucionet ndërkombëtare.
Sekretari jashtëm britanik gjatë vizitës i tij të enjte në Prishtinë theksoi se Britania e Madhe do ta ndihmojë Kosovën në aspirata. Gjatë një deklarate para medjave i shoqëruar nga ministra e jashtme Donika Gërvalla, Cameron potencoi rëndësinë e paqes dhe stabilitetit në Ballkanin Perëndimor, duke thënë se Britania e Madhe po investon shumë për këtë qëllim. Bashkimi Europian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të insistojnë në hetimin dhe përsëritjen e zgjedhjeve të 17 dhjetorit në Serbi. Kjo është thjerrja që vjen nga Michel Roth, kryetari i Komisionit për punë të jashtme në Parlamentin Gjerman. Ai thotë se kjo qasje e Perëndimit po i tregon jo bindës fuqitë më dha. Kryetari Komisionit për punë të jashtme në Bundestagun Gjerman, Michael Roth, i bëri thirrje Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të insistojnë në hetimin dhe përsëritjen e zgjedhjeve të mbajtura në Serbi më 17 dhjetor. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian po e shpërfaqin veten krejtësisht jo bindëse, nëse vazhdojnë të banalizojnë ngjarjet e fundit në Serbi. Zgjedhjet duhet të kontrollohen dhe të përsëriten. Regjimi serb duhet të ndalojë politikën e sharave mes Rusisë dhe Perëndimit. Aleksandar Vučić po kërcënon paqe në Ballkanin Perëndimor, ka shkruar Ruth në rrjetin social X. Bashkë me komentin e tij, ai gjithashtu ndau një tekst autorial të politikanit serb Dragan Gjilas, i botuar në Politico, në të cilin kreu i Partisë Liri dhe Drejtësi vlerëson se në botën e sotme komplekse vazhdon mbështetja perëndimore për presidentin serb, edhe pse ai akuzon Perëndimin për nxitjen e trazirave në rajonin e Ballkanit. Dhe kjo është befasuese për opinionin dhe diplomacin. Kjo nuk është hera e parë që kryetari i Komisionit për punë të jashtme në Bundestagun Gjerman i bën thirrje Unionit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara që të ndryshojnë politikën e tyre ndaj Serbisë. Prandaj dhe kryeministja serbe Ana Brnabić e akuzoi para pakoe Michael Ruthin në rrjetet sociale se ai përhap gjuhën e urrëties ndaj Serbisë. Prestigjozja amerikane Washington Post ka reaguar për presidentin serb Aleksandar Vučić në një editorial të saj ku thotë se Vučić abuzoi me besimin e SBA-ve. Gazeta amerikane thekson se politika e presidentit amerikan për të mbajtur presidentin serb të përqafuar është një politikë që po formson dështim. Kur presidenti Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden mori detyrën në vitin 2021, administrata e tij e shpalli Ballkanin Perëndimor. Prej kohësh të paqëndrueshëm, një përgjigjësi për Europën dhe me kalimin e kohës, ato konstatuan se Serbia, vendi më i madh në rajon, mbeti me kokëforci në orbitën e Rusisë. Kështu shkruan e përditshmi amerikane The Washington Post, duke treguar se politika e presidentit amerikan ishte ta mbante të përqafuar presidentin autoritar Aleksandar Vučić në përpjekje për të ndarë Serbinë nga Rusia, një politikë kjo që tani po formësohet gjithnjë më shumë si dështim. Në editorial thuhet se Vučić sigurisht që është i kënaqur me veten. Rusia është hajmalia e fuqishme në politikën serbe dhe ajo ka përdorur mirë atë për vite me radhë. Shumë serbe shohin Moskën si një fuqi e madhe mbrojtëse, veçanërisht që kur NATO bombardoi Beogradin e vitin 99, duke nxitur pakënaqësi kundër Perëndimit me supozime dhe teori konspiracioni dhe duke arrestuar krah me Moskën. Vučić shënoi pikë me shumicë nacionaliste në vend. Teksa dhe i portretizon kundërshtarët e tij demokratik si marionetat e interesave të huaj. Megjithatë, privatisht presidenti serb vazhdimisht i siguron zyrtarët perëndimor se ai po lufton për ta drejtuar kombin e tij të pabindur në rrugën e Bashkimit Evropian dhe se ai është partneri i tyre i vetëm i besueshëm. Vlen të kujtohet se administrata Biden e bazoi politikën e tij të pajtimit në garancitë private të Vučićit, edhe pse disa kriza të rrezikshme vitin e kaluar në Kosovë patën dorën serbe. SBA-ja shmangu fajsimin e tepër të presidentit serb dhe preferoi të bënte thirrje për qetësimin e situatës. Pas dyerve të mbyllura sot Vučić, ndoshta po i bind liderët perëndimor se është ende në anën e tyre, por duke marrë parasysh se pak rezultate ka sjell politika pajtuese, administrata presidentit amerikan Joe Biden duhet të pyes veten nëse është koha për të provuar diçka të re, mbyll editorialin e saj prestigjozja amerikane. Politikania serbe Rada Trojković i ka thënë agjencisë Beta se Aleksandar Vučić ka korruptuar votuesit, gjë që është edhe provë se shumica e serbëve nuk janë të përkushtuar ndaj politikave që po ndjek Beogradi zyrtar. Sipas saj, populli serb është varfëruar me atë masa që ka humbur dhe dinjitetin e tij. Politikania serbe Rada Trajković ka vlerësuar se për elektoratin e Partisë Progresive Serbe dhe Aleksandar Vučićin, marrja e ndihmës prej 10.000 dinarësh apo rreth 85 euro është më e rëndësishme se statusi i Kosovës.
Trajkovic i tha agjensis Beta se Vučić ka korruptuar votuesit dhe se kjo tregon që shumica e serbëve nuk janë të përkushtuar fort ndaj asaj që ajo e ka quajtur kombëtare. Me korrupsionin e vogël social që ndodhi në prag të zgjedhjeve të 17 dhjetorit në Serbi, Vučić mundi të marrë mbështetjen e shumicës për zbatimin e çdo projekti në dëm të shtetit Serbisë. Ky është një rrezik i madh për ne dhe nga ana tjetër, Bashkësia Ndërkombëtare po sheh forcën numerike të Vučićit, e arritur përmes korrupsionit të njerëzve të varfër dhe që përmes saj mund të realizojë të gjitha projektet që u përshtaten atyre, edhe pse ato nuk janë në interes të popullit serb. Citohet nga mediat serbe të këtë thënë Trajković, madje si pasaj, shumica e banorve të Serbisë janë varfëruar aq shumë sa që kanë humbur një pjesë të dinjitetit të tyre. Për pensionistët dhe njerëzit që jetojnë në prag të ekzistencës, është më e rëndësishme të marrin 10.000 dinar ndihmë nga buxheti i shtetit sesa fati i Kosovës. Është e pashpjegueshme që serbët nga Kosova, të cilët vuajnë pasojat e tmerrshme të politikës së gabuar të Vučićit dhe që e dinë se kush e vrau politikanin serb Oliver Ivanović, të votojnë për ata për të cilët një popull dinjitoz nuk do të votonte kurrë. Thelbi të gjitha problemeve tona është se aparati mafioz dhe korrupsioni Aleksandar Vučićit po blen votues, theksoj politikania Trajković. E pyetur nëse qeveria Serbisë do t'i njohë pasaportat e Republikës së Kosovës, ajo u shpreh se Beogradi tashmë i ka njohur të gjitha dokumentat e Kosovës dhe do t'i zbatojë të gjitha obligimet e pranuara nga marrëveshja e orit. Lidhur me këtë, Trajković mendon se ngjarjet në Banjsk të Zveçanit më 24 shtator të vitit kaluar ja kanë zbeur fuqinë në bisedime Aleksandar Vučićit. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Isem Berisha ka thënë se kreu i qeverisë kosovare Albin Kurti nuk do ta themeloj as këtë vit asociacionin, sipas përfaqësuesit të LDK-s. Vënia në zbatim e këtij mekanizmi do të ishte një vetvrasje politike për kryeministrin kosovar. Pas kërkesave të shumta të faktorit ndërkombëtar se qeveria e Kosovës duhet të themeloj urgjentisht asociacionin e komunave me shumicë serbe në bazë të draft statutit të propozuar nga Bashkimi Evropian, kryeministri Albin Kurti ka thënë se Unioni dhe presidenti serb e kanë humbur shansin më 26 shtetor në Bruksel, kur ai ishte i gatshëm ta nënshkruante asociacionin, ndërsa Aleksandar Vučić jo. Mbështetur mbi këtë ngjarje, deputeti PDK-s në Kosovë Hisen Berisha ka deklaruar se kryeministri Kurti nuk do ta themeloj as këtë vit asociacionin dhe sipas tij ka një arsye. Albin Kurti taktikisht në aspektin strategjiko-politik nuk e bën asociacionin në këtë mandat qeverisës, sepse për të do të ishte vetvrasje politike. Të gjithë e dim se Zajednica është një shtet paralel brenda shtetit Kosovës. Dalja tani dhe ligjërimet e Kurtit për asociacionin janë taktik dhe retorik për konsumim të brendshëm. Kryeministri ka planifikuar që në zgjedhjet e parakohshme të ndërtoj kauzën e tij mbi ligjërimin dhe formulën. Jemi kundër themelimit të asociacionit. Ne nuk bëjmë Zajednic. Votoni të tjerët nëse dëshironi që ajo të bëhet, është shprehur deputeti Berisha. Ish zyrtari i misionit umnik në Kosovë, Xholjo Nagele, ka vlerësuar se Bashkimi Evropian ka mungesa të kapacitetit dhe unitetit mes vendeve anëtare për të çuar kështu përpara procesin e dialogut midis Kosovës dhe Serbisë. Sipas tij, kjo ka çuar në bllokimin e këtij procesi. Një ndër arsyet kryesore për mungesën e procesit të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi në kujdesin e Bashkimit Evropian është mungesa e kapaciteteve dhe unitetit në mesin 27 shteteve anëtare të BE-s. Për të zgjidhur problemet kombinuar nga mungesa angazhimit të Kosovës së Serbisë në drejtim të zbatimit të marrëveshjeve në kuadrat të dialogut. Ky është vlerësimi i zyrtarit të misionit të Kombeve të Bashkuar në Kosovë, Xholjo Nagele. Procesi i dialogut pritet të hyjë në fazën përmbyllëse të marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, përkundër se nuk mbar pëlqimin dhe angazhimin e qartë të dyja palëve. Jo vetëm për faktin që të dy liderët nuk e kanë shkruar, planifikohet të arrijë në kryeqytetet evropiane në fund të vitit 2023, por se ky afat nuk është arritur. I zyrtari OGB-s ka vlerësuar se mungesa unitetit midis 27 vendeve anëtare të BE-s, 5 prej të cilëve nuk e njohin Kosovën, Spanja, Slovakia, Greqia, Rumania dhe Kipro, do bëson edhe më tej pozicionin e BE-s në trajtimin e Kosovës për një sër çështjesh, veçanërisht për sa i përket procesit të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve midis dy fshinjeve. Përderisa terreni kërkimit të madh për përgjigje dhe formulën e zgjidhjes pritet të vazhdojë në vitin 2024, çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe pritet të rifutet nga dalë në agjendën e aktorëve të angazhuar në terren, por duke mbetur një ndër prioritetet e bashkësisë organizuar perëndimore në drejtim të normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi.
Paqja është një kategori shpirtërore, kështu ka deklaruar gjatë vizitës në Kosovë kreu i Kishës Ortodokse Serbe Patriarku Porfirije. Sipas tij, nuk mund të ketë paqe nëse rreth serbëve dhe kosovarëve ka trazira dhe intolerancë. Patriarku ka bërë thirrje që besimtarët ortodoks të ulen të gjithë së bashku për paqe. Kreu i Kishës Ortodokse Serbe Patriarku Porfirije, gjatë qëndrimit të tij në Kosovë vizitoi edhe fshatin Hoçë Madhe në komunën e Rahovecit. Kuftoi besimtarët ortodoks të luten për paqe mes shqiptarëve dhe serbëve në prag të Krishtlindjeve Ortodokse që festojnë më 7 janar. Ai u shpreh se paqja është një kategori shpirtërore. Ne nuk mundet të kemi paqe rreth nesh nëse ka trazira. Nëse ka intolerancë, urrejtje, agresion mes nesh, brenda nesh dhe me të tjerët, atëherë nuk ka paqe të brendshme, nuk ka gëzim dhe nuk ka qetësi, theksoi patriarku serb. Kujtojmë se në të kaluarën pjesëmarrja e patriarkut Porfirije në ceremonitë fetare në Kosovë është shoqëruar me fjalor të papranueshëm, duke nxitur përçarje. Nga ana tjetër, Kisha Ortodokse Serbe është e fokusuar prej kohësh në promovimin dhe zbatimin e ideologjisë nacionaliste dhe irredentiste të Serbisë së Madhe në aktivitetet publike. Porfirije ka vizituar disa herë Kosovën. Hera e fundit ishte në janar të vitit 2023, pikërisht në kohën kur tensionet midis Kosovës dhe Serbisë ishin në nivele shpërthyese, veçanërisht në pjesën veriore të Kosovës të banuar me shumicë serbe. Tani një vit më pas ai vjen për t'ju lutur Zotit për paqe, apo pas dafinave fshihen grupet armatosura paramilitare serbe, të frymzuar nga bota serbe e propaganduar edhe nga Porfirije. Ministri Izraelit i Mbrojtjes ka deklaruar për herë të parë se Gaza nuk do të qeveris as nga Hamasi dhe as nga Izraeli. Këtë ai i bëri të ditur gjatë një prezantimi të planit paraprak për periudhën e pas luftës në Gaza. Teksa pyetjet mbi të ardhmen e territorit të Palestinës janë të shumta dhe thirrjet për një armpushim janë rritur, ministri i Izraelit i Mbrojtjes ka paraqitur për herë të parë planet paraprake për periudhën e pas luftës së Gazës. Ai ka thënë se as Izraeli dhe as Hamasi nuk do të sundojë territorin palestinez pas përfundimit të luftimeve atje. Në një deklaratë ministrisë thuhet se Hamasi nuk do të sundojë Gazën, Izraeli nuk do të sundojë civilët e Gazës. Banorët e Gazës janë palestinez, kështu që organizatat palestineze do të jenë përgjegjëse me kushte të mos ketë veprime armiqësore ose kërcënime kundër shtetit të Izraelit. Në këtë deklaratë të ministrisë nuk specifikohen institucionet palestineze që do të marrin kontrollin e enklavës. Ajo që dihet është se kjo deklaratë e tij bie ndesh me atë që ka thënë më parë kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu, pasi është shprehur se her pas here nuk do t'ia dorëzojë kontrollin e rripit të Gazës autoritetit kombëtar të Palestinës. Hamasi sulmoi Izraelin më 7 tetor të vitit shkuar, një sulm që prodhoi vdekjen e më shumë se 1000 personave, shumica prej të cilëve civil. Kjo ishte ajo që kishim përgatitur për ju sot, nderuar teleshikues, bashkë jemi sërish në edicionin e radhës.